Unë kam nevojë për krahat fort, nuk kam nevojë prandaj që më puç i puçi. Zemra po po mbyllet loja dhe një muaj gjys. Çau kush është kjo? Unë nuk puç. Po. Kam nevojë për krahat fort. Jo, unë kam nevojë për krahat fort. Krahçoj. Ska lidh. Ja ka nevojë për krah vllos. Po ti. Unë po mendoj për i krah mi jep ja. Tallesh ti o beku. Po. Ja imi në terino. Ja imi në terino. Çaja më me lodra me bokë xhelos këta. Kush i ha? Bravo. Bravo. Loja sa vjen dhe përshkurtohet rrethi dhe ngushtohet. Edhe në fund do rrim vetëm ata që kanë lënë për shpinë. E para, e dyta. Un, okay, kam bler për shtaj, jam marr me këtë, tani do merrem me lojën. Do të shmo dal. Do të merrem me lojën. Ti duhesh më dal. Për çfarë më dal? S'ka kur gjë. S'ka më dhënë kur gjë, ish çiçë ka dhënë. Absolut. Çiçë ka dhënë. Ja, ja, po. Çiçë ka dhënë. Çiçë ka dhënë. Kush? Ti për mikrofon. E di kush është lojtari më i fortë që ka, vetëm keni shof lojtar të fortë. E tham hapur. Po sa e tham hapur. E tham hapur. Po na hapur. E tham hapur. E tham hapur. Keni për mua lojtari më i fortë. Shpi. Bravo Kim. Kaç. Edhe e shoh si krahat fort, e shoh si krahat fort. Ju kanë ashtu bateria, ju kanë ashtu bateria ti vetëm. Ke gabim. Ke gabim. Ti me TikTok ti me dysh. Ke gabim. Ke gabim. Ke gabim. Un jam shumë e fort. Ti je di shumë që jam shumë e fort. Ti je di s'ka lidhje strategjia ajo. Se si ti do të bësh strategji. Ju çojm pik me Jesse. Ju çojm pik me Jesse. S'ma mundi ku shoh ti skemë, ki skemë, ki skemë. Çfarë skene? Çfarë skene? Unë se më se do të jam të shabaro. Unë ndajta me ty ti s'ndihmove as gjë vetëm sa fundosa me kuptova shëndetika. Si, për çfarë? A jete e fortë, a pse më ndihmon? Shumë e fortë jam. Jam më e fortë se ty. O kiçë në sekond. O kiçë. Shumë e fortë se ty. O kiçë, në minutë. Shumë e fortë se ty. O kiçë. O kiçë. Shumë e fortë se ty. O kiçë. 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 Po, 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 po. Je dorzu. Je dorzu. Jo, jo, po, je hin tragans. Je dorzu. Jo, jo, s'ka lidhje xhelozia. S'ka lidhje xhelozia un. S'ka lidhje xhelozia. Ha? Kur ka hyrë tragans prim ata. Me kon. S'ka lidhje xhelozia. Me pas kon shtu shkoli. Nuk e dam dorë. O vllah, më ndoni, a më vesh a më ndoni që unë. Ne mos se mendon të sërriu me ty pëlqej un ty. Ne si bosh ti grupa. Un ka e kam përkaq jashtë. Ne mos sërriu me ti që kam përkaq jashtë. Jo, unë ka për kakenin, e ka për kakenin. Unë jasë, unë ta ku kurni ati, unë ta ku kurni ati. Pa, kini një vit bashkë për rëndë. E ikë më shfarë të vete grëgjën. E ka për kakenin, unë e me, unë se më sriju me një njërë që e kam për kakenin që dyshin. E kam për kakenin, më bajtë në patëzuar, ka për kakenin. Po, shfarë, je fanë se ti, bravo, bravo. Po, fanë se ti, e se me hapë fanë se ti. Po, më se që më kini për me ka fanë, sa se kem na.